serioze. Më pëlqen që ka vendosur Këtë sezon Grida ka filluar të përdorë shumë rripat në mes të. Jam një njerëz që i urrej rripa dhe jam një njerëz gjithashtu që preferoj në punë, në stilime që bëj të vendos rripa sepse Grida ka theksuar edhe më shumë belin, e tregon pra si hourglass, si thon hourglass. Ashtu. Se shumë terma I kemë mësuar për të parë nga anglishtja. Është ajo ora me atë rërën që çojmë nga të dy anët. Preferenca ime do doja një pantallon në gjys mase ose një mas pak më të gjerë për të krijuar pak më shumë autoritet. Sepse shumë më pëlqen, është shumë seksi, sensuale, është gjithashtu serioze, Nëse do vendosin pantallona pak më të gjera, do ishte luku edhe më strikt. Edhe më gjermane, kupton, më serioze. Kështu, më shkon mendja, them, paska forma fantastike. Grida në ekran sipas teje në të dukurën në kamerë gjithmonë është vetëm serioze, autoritare dhe bukur apo është dhe serioze, por edhe shumë seksi? Unë mendoj se Grida ka thyer tabu në këto emisionet serioze. Pra e kemi parë dhe tepër moderne. E kemi parë dhe me kombinime të tilla siç po shikojmë tani. Atje ka bërë xhiron e rrjetit vitin e kaluar ku Grida vendos një kollare. Pra program. Domethënë më pëlqen shumë gjetjet që bën pa dalë jashtë kornizës së saj. Pra patjetër. Kjo është gjëja që unë I kërkoj njerëzve. Njihni trupin dhe theksojnë. Nuk ka lidhje nëse ti bësh pak më modern, nuk humb serioziteti. Unë këtu gjithashtu do dëgjoja çfarë thotë Grida, do thoya është veshur shumë bukur. Do gjeja defektin aku ta di unë dhe do vazhdoj të dëgjoja. Është Grida një gratë që vishet më bukur në ekranin shqiptar? Është ikon, mendoj. Është një ikon. Është një ikon. Sepse jemi fiksuar me 2-3 emra që themi, dhe kemi qëndruar aty se mbase ne shqiptarët nuk duam, kemi një mure dhe themi kaq. Është Jonida Maliqi dhe dy të tjera apo 3 të tjera. Jo more, ka plot. Domethënë nëse shikojmë janë këto njerëz që ne përflasin. Gjithë meritave të saj në karrierën politike, profesionale e të tjera, mund ta quajmë Gritën si një star të prime time-it? Absolutisht po. Mund ta quajmë. Po. Mendoj që ka qenë zbulim. Zbulim për atë strish orari dhe për shqiptarët që të shikojnë diçka serioze të servirur në mënyrë ndryshe dhe të servirur bukur. Edhe ato do thoya dhe nga ajo që thot, dhe se si duket. Domethënë nuk ka nevojë gjithmonë të ngjajmë si gjyshe dhe gjysha.